Okej, kemi ardhur në çastin final. Ky është çasti më rënqethës. Të gjithë kanë marrë nga një student, po e themi, po e quajmë kështu, vetëm Eltoni ka ngelur vetëm. Atëherë, për t'ia bërë gjëra më të lehta, The Voice ka ndryshuar rregullat. Që do të thotë, bashkë me konkurrentin tjetër do konkurrojë edhe një konkurrent tjetër, që ti të kesh mundësi të zgjedhësh një nga dy. Pra, nuk do jetë vetëm një, po do jenë dy konkurrent. Dakord? Atëherë, konkurrenti i radhës, kur po bënte prova aty prapa skenës, kapte ca nota aq lart, saqë mu dukte vetë si në avion. E kam seriozisht. Ftojmë në skenë si driti! Ke emocione? Merë frymthell. Thith me hunë, zirë me gojë. Kam deviacion, kam mishën hunë. Oh, sa keq. Thith me gojë, zirë me hunë. Do e provoj. E marrë detyrë shtëpie këtë. Okej, turoj suksese. Mos e çaj kokën. Jo. Më shif mu? Jo. Sa me gaziknoj këtë kam motivi ma kujton. Na qytet me mal, menja shpesh më fluturon. Zemër e maj forte për tenis më vlo në gjin. Si natyra e bukur, shkodran në shpirtiti. Në ton, në uje, si lykti borë shkërkuj. Ske bate me na, as kur t'lan fukara. Jenur i bukuris, lezeti tanë shqipni si zok që s'vri në kafaz. Shpet kalës me janis, oj la i la la, në rekamën dhe një her, oj la i la la, jeta jote shënë e ver, oj la i la la, la shkujeta tra la la, oj la i la la, ha i e ha ha ha. Gjithmon kampion që shkur kanë maj pibron. Bejtet ma e gjus, mua betin me shurmus. Delju predrinit ma tanë shkodrani don të tar. Ju mërë mbi qiklet, e ju thot me barcalet. Veç gaze hare, keni me gjetë këne. Se kange humor, gjithmon ju a japim dore. E tash po jap fund, me u kuptu s'don shumë mund. Se veç me kenë shkodran, fojnë bashkë të tane i ban. Oj la i la la, me në kamës dhe një her. Oj la i la la, jeta jote shem dhe ver. Oj la i la la, na shkojeta tra la la. Oj la i la la, ha hi e ha ha ha. Okej. Eltoni nuk i ka ngritur kokën akoma, sepse do presi konkurrentin tjetër, që të vendosi mes teje dhe atij. Okej? Se them drejtën dëshirë kisha me shkute, apo ta le surprizme. Një sekond, nuk e keti ndorë. Mirë. Vjen keq? Mirë. Duhet ketë konkurrencë të ndershme këtu. Marrej. A pra, ftojmë Tje njishi. Ftojmë konkurrentin tjetër pa humbur kohë. Le ta vinë në skenë Ledioni! Would you be the most beautiful girl in the world? The most beautiful girl in the world.
Wow. Nuk e dija që mund bëja edhe këta. Në këtë rast të kam kundërshtar, për je shumë i amël, je njësh, je... Faleminderit. Edhe ti ishe shumë i mirë. Po, edhe unë. Po edhe unë isha i mirë. Okej. Elton. Që puna erdhi këtu, unë do bëj zgjedhjen time. Kush e këndoi atë këngën e Prince? Unë. Unë po zgjedh këtë. Ashtu? Bravo. Ashtu? Po. Mirë pra. And I will always love you. Nga i nati, prej natit, e? Me këtë të fundit ma prishe pak mendjen, po ti duhet të jesh si driti besoj. Ti. Unë po jam si driti dhe kam shumë respekt për si dritin, a shumë i mirë. Ka, si që themi ne, ke parasysh, gjërat e rralla janë shumë bukra, ka flokun më të bukur në botë. Me gjitha të, e normal, gjanat e rralla janë bukra. Unë dashuroj me shku me Eltonin. Mos rastësisht je shkudran. Oh, baby, yes. Atëherë, me që ti më more... Baby ose bibe, si të dush, si më. Me që ti më more Eltonin, unë po marë si dritin. Ska gjaj na bë ku marr. S'ka problem. Okej, pra. Ledian. Pa. Kjo ishte një surprizë shumë e bukur, por ne do të zgjedhim më të mirin. Po pse unë si isha i mirë? Po je pak më i mirë se ç'duhet prandaj. Po pra. Gjithsesi, Ledian, Pa. gjithsesi na e kryme punën për vitin 2011, tash na presin një javë me emocione, intensive, mod bukura, etj. Unë do të sjell spektakel. Unë do sjell sfida. Kurse unë do ndryshoj modelin e flokëve. Kurse unë Congratulations. do vras vetën, ha? Sinqerisht, ha, se priset më voton të njeri, po... Nejse, kështu janë punët. Të dashur miq, ky është edicioni i fundit për këtë vit për The Voice of Porto Channel. Unë jam Ledion Liço dhe vesh kostum. Si? Si regjia? Është një konkurrent që do të vi? Po më let hy. Let vi. Ndajën të shqit bëj arbitrin unë, apo... Kush e ti njerë? Kush e ti 2 herë? Unë jam Ledion Liço. Dhe vesh kostum. Po bon me qeshti dhe shi? Se ti ishte për qesha? Bëj njerë qeshurën tira? Okej. Jo, e the gabim, nuk e the mirë, okej. Se si ishte? Okej. S'është tatuazh. Kam të tjetëri, s'ka gjë. Gjo, mbyllja e The Voice of Albania duhet i takoj protagonistit të The Voice of Albania, jo ty. Si ishte? Patjetër. Patjetër. Kam një shkop pa dukshëm që... Okej. The Voice of Porto Channel i lë vendin The Voice of Albania. Pa që fat.